15 organizatën e vetë politike dhe organizatën e drejtorëve të korruptuar, Erjon Veliaj ka për detyrë të mbledh këshillin bashkiak, se kështu ja cakton ligji. Pra nuk është një çështje që ai mund zgjedh. Ai duhet të respektojë ligjin duke filluar me mbledhjen e këshillit bashkiak, cilën vazhdon të refuzojë ta mbledh për disa muaj rresht. Ju e pat gjithë se si ditën e premte, edhe pse ne u përpoqëm të futemi në dyert e bashkisë Tiranë, policia bashkiake, me sa duket me urdhër të kryetarit Erjon Veliaj, i pengoj këshëtarit bashkiak për të futur se i konsideron rrezik për sigurinë e bashkisë. Në fakt, rrezik për sigurinë e bashkisë dhe këtij qyteti është Erjon Veliaj bashkë me drejtorët e tij të korruptuar. Dhe për këtë ne do vazhdojmë këngulim që ai të mbledh urgjent këshillin bashkiak dhe ditë japë llogari për gjithë aferat duke filluar me incineratorin me 50 dhe të tjera. Pyetja që na shkon neve të gjithë në mund sot. Kemi kërku ne një mbledhje urgjente. Sot janë 5 ditë nga kërkesa mbledhjes urgjente. Çfarë urgjence tjetër ka Bashkia Tiranë që nuk mbledh këshillin e saj bashkiak pikërisht me një aferë kaq të madhe sa kjo e 50-ve apo një aferë tjetër e madhe si incineratorët apo të tjera? Çfarë urgjence tjetër ka që ta ndihmojmë nëse ka një hall dhe më të madh e pastaj të kthehemi ke ky që nga i dyti? Kërkesa ishte e thjeshtë, mbledhje këshillit bashkiak, që të diskutojmë mbi çështje madhore që prekin të gjithë qytetarët e Tiranës. Për të ardhur keq që asnjë nga këshilltarët e Partisë Socialiste nuk ka bërë një kërkesë të ngjashme, paralele apo si doj. Pra, asnjë nga këshilltarët e Partisë Socialiste nuk ndjehet indikuar, nuk ndjehet me problem, nuk ndjen asnjë lloj urgjence karsi qytetarëve që përfaqëson për të pasur një llogari dhënie. Ku shkojnë paratë e qytetarëve të Tiranës? Pse ato zhduken nga xhepat tonë për të bërë investitor strategjik drejtorët e Erjon Veliajt? Ku qëndrojnë ata përballë korrupsionit? Janë me korrupsionin apo janë kundra korrupsionit? Këto duhet ta vendosin dhe këshilltarët e Partisë Socialiste. Kërkojmë një mbledhje urgjente në momentin e parë të mundshëm. Është dita e dytë e punës së kësaj jave dhe u informuam që ende shkresa nuk është proceduar. Kjo është si i bën ky punët, ky punë mbaruari. Nuk arrin dot as të procedoj një shkresë të thjeshtë dhe për ta çuar përpara procedurën e cila është dhe njëherë urgjente dhe kërkesë ligjore. Kërkojmë zbatimin e ligjit në çdo procedurë, kërkojmë zbatimin e ligjit në çdo punë bashkisë Tiranë, që ajo të mos jetë më e paralizuar siç është këtë moment, po të jetë duke vazhduar, duke dhënë funksionin siç duhet e pabuzuar për qytetarët e Tiranës. Faleminderit. Përshëndetje, 5 ditë pas depozitimit të kërkesës të gjithë këshilltarëve të opozitës, drejtuar kryetarit të Bashkisë së Tiranës, për mbledhjen urgjente të këshillit bashkiak lidhur me aferat e tij korruptive, tash të faktuara edhe nga drejtësia për të famshme në kompani 5D, e cila ka gllabulluar qindra miliona euro, ende sot nuk kemi asnjë përgjigje as nga sekretaria e Këshillit Bashkiak dhe as nga sekretaria e Bashkisë së Tiranës, çka dëshmon edhe një herë të merrin dhe frikën e Erjon Velis nga transparenca dhe llogaridhënia së pari para qytetarëve të Tiranës, dhe të cilve ai ka futur duar në xhepat e tyre duke gllaboruar çdo ditë, edhe sot e kësaj dite që ne flasim, qindra milion euro, pa përjashtuar këtu aferën e incineratorit të Tiranës, e cila edhe sot e kësaj dite vijon e pashqetësuar nga SPAK-u, pavarësisht se incineratori fantazëm është në sekuestro, pagesat nga Bashkia e Tiranës vijojnë normalisht. Ne si këshilltarë të opozitës jemi shumë të vendosur që ta detyrojmë kryetarin e bashkisë të bëjë transparencë të plotë dhe të japë llogari para qytetarëve të Tiranës. Ai nuk mund të fshihet pas banaqeve televizive, të cilat paguhen pikërisht me parat e incineratorëve, por duhet të vijë në Këshillin Bashkiak dhe të japë llogari dhe të bëjë transparencë për të gjitha ato skandale për cilat ne e kemi denoncuar edhe në prokurori, edhe në SPAK, por që fatkeqësisht vijon ende të amnistoj këtë kryeajdut dhe këtë krye mashtrues duke mos e marrë të pandehur. Nuk mund të ketë drejtësi për gjithë këto afera korruptive vetëm duke arrestuar bedelët e Erjon Velis, sepse të mos harojmë që ishte Erjon Veliaj me firmën e tij ai i cili i hapi udhën
inceneratorit fantaz të Tiranës është pikërisht ai i cili ka ideuar edhe skemën kriminale të funksionimit të kompanisë famoze 5D, pa kompanisë 5 drejtorëve, të cilët ngritin një kompani pikërisht për të vjedhur dhe për të zhvatur taksat e qytetarëve të Tiranës. Ne jemi të vendosur dhe unë shfrytëzoj edhe këtë komunikim me ju për të bërë edhe një herë tjetër të gjithë banorëve të kryeqytetit, sidomos atyre që cilëve Erjon Velia u ka rëmbyer pronat, u ka shembur shtëpitë dhe po ju vjedh çdo ditë taksat, duke mos ju ofruar as shërbimet më minimale që Bashkia e Tiranës duhet t'i ofrojë qytetarëve të Tiranës, duke i ftuar pra në protestën e radhës që ne do të organizojmë si opozitë e bashkuar dhe e vërtet në datën në ditën e enten në ora 11 të mbidhemi sërish këtu për t'i treguar Erjon Velijajt se sovrani i Tiranës është populli dhe pikërisht do të jetë populli ai i cili së bashku me ne do ta çlirojnë Bashkinë e Tiranës nga mafia e inceneratorëve dhe nga mafia e betonit. Ju falenderoj.